Reshjet të dendura dëbore që do të arrinë deri në 1 metër, ja parashikimi motit nga shërbimi meteorologjik në vendin tonë. Moti në vendin tonë këtë fundjavë do të jetë me shi dhe i ftohtë. Ditën e shtunë vendi ynë do të ndikohet nga kalimi një fronti të ftohtë atmosferik. Moti parashikohet i vranë të shoqëruar me reshje shiu të herpasershme dhe lokalisht të vazhdueshëm me intensitet ulët deri mesatar. Përgjatë vijës bregdetare dhe zonën e veriperëndimit, reshjet në kohë afat shkurtër me intensitet deri të lartë në formën e shtrëngatave shoqëruar me shkarkesa elektrike. Në zonën e veriut në lartësinë mbi 300 metër, reshjet të dendura dëbore. Edhe në ditën e diel, moti parashikohet i vranët i shoqëruar me reshje të herpasershme me intensitet të ulët në të gjithë territorin. Në zonën e jugut reshjet me intensitet mesatar në formën e shtrëngatave. Në zonën e veriut në lartësinë mbi 300 metër, reshjet dëbore, ndërsa në zonën e juglindjes në lartësinë mbi 1000 metër, reshjet dëbore.